Ad Daniel Gjeçaj. Ad Daniel Gjeçaj lindi me 14 tetor të vitit 1913 në thellë të Dugagjinit. Emri me të cilin e pagzuan ishte Mark, ishte i biri i prengës dhe katevatës. Mësimet e para të Shqipes dhe të fesi mori prej famulltarit patër të Bërdicës. Me 1924, bjen në Shkodër dhe hyn në kolegjin Franceskan dhe me pas vjoj në liceun i Lirikum, ku kishte mësues Fishten, Harapin, Prendushin, Shtakun e të tjerë. Me 23 tetor të vitit 1932, vesh Zhgunin, me 1933, kryen Rishtarin, ndërsa në vitin 1936, studimet liceore. Pas këtyre, nis pjesa dytë e përgatitjes me studimet jashtë Shqipërisë. Kështu, me 1936 dërgohet nga eprorët e vetë në kuvendin e Shen Benardinit në Sien dhe qëndron aty deri me 1939, ku me 25 korrik, shugurohet meshtar. Me të kryer studimet, vjen dhe mban meshën e parë në fshatin e lindjes. Emrohet drejtori bibliotekës franciskane deri me 1941 dhe me vonë zëvendës drejtori kolegjit franciskan. Me 1942, provinca e dërgon në Itali për të ndjekur studimet për shkenca biologjike, por u kthy me kapitullimin e Italisë. Me mbylljen e institutëve fetare në Shkodër, shkon me 1946 si famulltar në plan të Dugagjinit. Me 1948, arratiset në Jugoslavi me Martin Camajn, rapsodin George Plumi dhe 30 e sa nacionalist të ullhequr nga kapiten John Distanishta. A Daniel Gjeçaj nuk pranoj për të bashkëpunuar më UDB-n, për këtë arsye u dërgua se pari me punë në Hekurull. Pas disa kohesh, kaloj në Herceg Novi e mandej u bë mundur të ushtroj me susin në katunin e Preshevës, ku u prit shumë mirë. Me 1955, i ndihmuar nga Ernest Kolici, kalon në Itali, ku vendoset në Toskan. Komiteti Shqipëria Lirë e thret si përgjegjës për kulturë dhe jep detyrën të ribotonte epusin fishtian Lahuta e Malsis. Patër Daniel Gjeçaj, bashkë me Petro Vuçanin, e korrigjuan dhe botuan me 1959. Nga viti 1965 deri në vitin 1970 jeton në Shën Pjetër. Bashkëpunon dendur me Ernest Kolicin për të botuar artikuj ku ju dëgjua zëri shpesh ndër programet e Radio Vatikanit në gjuhën Shqipe. A Daniel Gjeçaj zhvilloj konferenca për lirinë e popullit shqiptar deri në SBA. Me vonë, u emrua prej se liste shreci për fajtësusi katolikve shqiptar në mërgim. Shërbesën e ti me shtarake e zhvilloj pran familisë Shën Gregorit 7. Në këtë gjysëm shekulli që jetoj në përëndim, mblodhi libra, dorëshkrime, dokumenta, duke formuar rishtasi atë që u bë bërthama bibliotekës franciskane në Gjuadol.